5 këshilla për një fytyrë të pastër. Dermatologët kanë dhënë disa këshilla se si të kemi një lëkurë të pastër dhe të shmangim aknet. Mos harroni të lani fytyrën tuaj. Shkencëtarët e zbulojnë antitrupin që ja bllokon koronavirusit hyrjen në qeliza. Kjo është shumë e rëndësishme dhe një ndër gjërat më thelbësore, edhe nëse ju nuk keni vendosur make-up, fytyra juaj ka nevoj që të lahet për të larguar pa e mbledhura gjatë ditës, ku në këtë mënyrë ju do të largoni edhe ndyrën e mbledhur. Kini kujdes se qfar kremi hidratuesi zhjithni për lëkurën tuaj. Kshilojt që të mos përdorni krema me kimikate dhe aromë, pra e thënë ndryshe kremrat e parfumosur. Përdor SPH, një ndër të mirat e përdorimit të fondatinës është prezenca e fsheur së pëhës. Në momentin që ju vendosni të mos përdorni make-upin, fytyra juaj po humbet produktin e mbrojtjes së djelit gjithashtu. Sugjerojt një serum apo një tonifikues ditori lëngshëm me 50, pasi do të hidratoj fytyrën dhe balanson pëhashin e lëkurës suaj. Kushtoj rëndësi trupit dhe organizmi tuaj, një dietë ushqimore sa më e pasur dhe pini sa më shumë ujë